Ka startuar në Korçë edicioni i radhës Japshift Albania me një workshop që do të ketë në fokus ndryshimet klimatike dhe idetë inovative të të rinjve. Ky është një program që ndihmon adoleshentët dhe të rinjt të bëhen inovatorë dhe sipërmarrës social, duke ju ofruar mësim nga eksperjenca për të kuptuar sfidat e komunitetit. Këtë vit në edicionin e 5 të Japshiftit në Korçë dhe të 19-tit në rang kombëtar, vim me një tematikë që është ndryshimet klimatike. Është një projekt që do të përfshijë rreth 50-60 të rinj nga qyteti, nga bashkia dhe jo vetëm, edhe nga zona rreth Korçës. Ky program është mjaft i rëndësishëm për të zhvilluar mendimin kritik tek të rinjt. Vendi ynë është i njohur për projektet e tij të shumta në fushën e gazit dhe të naftës. Për këtë arsye ne mbështetëm këtë program që po zbatohet në qytetin e Korçës. Japshifti ka lindur në Ballkan dhe është zbatuar në 45 vende të botës. Ai ka të bëjë me të menduarit në mënyrë kritike, duke patur në qendër njeriun. Grupet fituese të këtij edicioni do të marrin një financim deri në 150.000 lekë për të realizuar idetë e tyre.